Kampionati kombëtar I basketbollit për femra vazhdon duelin e tij final dhe në ndeshjen e dytë të zhvilluar në Vlorë, Polonia ja ka kthyer reston flamurtarit Vendas, duke fituar me shifrat 63-61 dhe duke barazuar rezultatin e përgjithshëm të finales në 1-1. Blonjatet e kishin fituar ndeshjen e parë të luajtur në Durrës, por fjerakët të drejtuara nga veterani Astrid Greva janë kundër përgjigjur me të njëjtën monedhë. Apolonia e ka nisur mjaft mirë duke fituar pjesën e parë 13-4 dhe ndonse flamurtari fiton të dytën 17-12, fjerakët fitojnë edhe pjesën e tretë 24-20 duke e bërë të pavlefshme fitoren e 10 minutëshit të katërt 24-10 nga ana e blonjateve. Me 5 medalje, 2 ari dhe 3 argjende, Shqipëria e shpallur fituese e turneut ndërkombëtar të boksit Memorial Vllaznia 2015. Kjo veprimtari që u zhvillua përgjatë 2 ditëve të fundit në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi në Shkoder, u organizua nga Federata Shqiptare e Boksit dhe Klubi Shumë Sportësh Vllaznia spikati për faktin se në 6 nga 10 peshat e tij trupore konkuruan boksierët shqiptar të cilët triumfuan në 2 prej tyre. Medalistët e art janë Krenar Zeneli në kategorinë e peshës deri në 56 kg, si dhe Regjildo Zeneli në atë të peshës deri në 60 kg, ky fundit u kurorëzua si sportisti më I mirë I turneut. Mbi 250 sportist nga 8 shtete morën pjesë në veprimtarinë e zhvilluar të shtunën në Pallatin e Sportit Aslan Rusi në kryeqytet në turneun e 4 Top Tirana Open, ku më I miri doli ekipi grek makedoniki nga Siraniku. Pjesëmarrja në këtë turne ishte e madhe me sportistë nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Bulgaria, Greqia, Serbia, Italia dhe Zvicra. Kjo ishte era e 4 të zhvillimit të këtij turneu të kategorisë Open, I vetmi në Shqipëri për këtë lloj dhe të organizuar nga Federata Shqiptare e Taekuondos dhe klubi Top Gym Sport nga Tirana.